Pavarësisht se është ndërtuar vetëm disa vite më parë, rruga Rëshen Burrell po shkon drejt degradimit total. Në të gjithë gjatësinë e saj ajo ka pësuar çarje dhe rëshitje të tjera, duke u bërë mjaft të rrezikshme për kalimtarët, sidomos gjatë natës, për shkak se mungon ndriçimi. Drejtuesit e mjeteve thonë se pas 2 vitesh që është ndërtuar rruga është dëmtuar, pasi punimet janë kryer jashtë standardeve. Kjo rrugë është lidhja të gjitha fshatrave, lidhja të peshkopirë për qëtërinë. Kjo është bërë pa 7-8 vjetës. 2 vjetë ka nejë pa u prishë. Unë një kam punu në rrugë ora, nuk jam teknik në rrëtimi, por kam një uri, to është punu shumë keqë. Stresat e para që janë shumë të dëbta. Asë nuk ka stres në asfalit, asë nuk ka stres në zhavojit, asë shumë dhe. Problematik se rruga këtë ka gropa, shemes, ka vite që s'merat kush me dalish. Ashtë shumë levizme, toke e pa stabilizume asë njerë. Rruga lidh disa fshatra të Mirëditës, ku për banorët është kthyer në mak të vërtet. Ankesat e tyre për këtë rrugë mjaft të rëndësishme kanë qënë të shumta, por pavarësisht kësaj dhe rreziku që u kanoset qytetarve, ende nuk është marrë asnjë mas për rehabilitimin e saj.